për të realizuar busjeshen ideale, është e rëndësishme të jenë disa faktorë bashkë. Pra i pari është mjeku primar i cili përveç njohurive shumë të mira që të ka mbi anatominë dhe morfologjinë, duhet të ketë dhe njohuri të mira mbi psikologjinë njerëzore. Ashtu sikurse edhe laboranti, bashkëpunëtori i tij duhet të jetë përveç se i trajnuar mirë për të përdorur gjithë pajisjet e nevojshme, duhet të jetë edhe në unison, pra të ketë një bashkëpunim prej vitesh me mjekun, pra të jetë një skuadrë e mirë konsoliduar. Dhe treta, duhet të ketë në dispozicion pajisje dhe materiale, të cilat i mundësojnë ta realizojnë ta vënë në jetë këtë vizion që ata kanë. Pra, pajisje tepër precize, skanera nga më të mirët, ashtu sikurse edhe materiale fine, materiale me forcinë e duhur, materiale me transuçencën e duhur, pra me gjitha karakteristikat që ne na duan që të bëjmë një busjeshje atë që duam, atë që dëshirojmë. Për çdo pyetje rreth kësaj teme, mund të na kontaktoni.